بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد Të gjitha falënderimet, lëvdatat janë vetëm për Zotin ton subhanahu wa taala, krijuesin e gjithësisë, Allahun xhelle xhelalu. Përshëndetjet tona, përshëndetjet e Zotit, lëvdatat, mirësitë, begatit, të gjitha të buara tek njeriu më i mirë, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij të ndershëm dhe besnik, mbi familjen e tij të pastër, mbi gratë e tij të ndershme dhe mbi gjithë muslimanët të cilët e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar xhamatli, tema vetëm se është e njohur për juve, andaj për shkak të materialit dhe bollokut të tematikës të cilën po e trajtojmë, nuk guxojmë me hub shumë kohë që në mënyrë të njoftohemi sa të jetë e mundur me detale më të shumta nga jeta e tij alayhi salatu wassalam. Andaj e lutim Zotin ton xhelle xhelaluhu që në këtë ditë agjërimi Allahu veprat tona t'i ban qabul, t'i pranon ato dhe të metat, të ligat, Zoti jon xhelle xhelaluhu na i shlihen dhe t'na i fal. Kemi ngel në ligjëratën e fundit në jetëshkrimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në përgatitjet hinore të Zotit xhelle xhelaluhu, të cilat ja kish përgatit qysh herët me shekuj me radhë për para, ardhja dhe prezentimi i këtij njeriu të madh në sipërfaqen e tokës. Thamë se Zoti jon xhelle xhelaluhu ka përgatit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam qysh në duart e Ibrahimit. Andaj Ibrahimi alayhi salatu wassalam është ai i cili me didurt e tij ja ka ndërtu qabën dhe ka qenë kjo veçori dhe në mënyrë të veçantë veti karakteristik për ardhen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj përmendëm se në atë kohë kanë jetuar Bizantët, kanë jetuar Romakët, kanë jetuar Persianët, kanë qenë Indianët, kanë qenë edhe këto pjesë tona të Ballkanit nën pushtimin e Romakëve dhe Bizantëve, por se Zoti jon xhelle xhelalu nga mesi shkretirës në një vend i pa zhvilluar dhe i pa avancuar në shumë aspekte, siç i përmendëm mungesën e shkollimit dhe arsimimit, dhe nga këtë kjo Zoti jon xhelle xhelalu i zgjedhi arabët që nga gjaku i tyre të vjen njeriu i cili e vulos vulën dhe kurorën e të gjitha mesazheve të Zotit subhanahu wa taala. Dhe përmendëm arsyet pse i ka zgjedhur Zoti xhelle xhelaluhu arabët. Pastaj përmendëm emrin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe thamë se ai është Muhamedi i biri Abdullahut. Muhamedi i biri Abdullahut, i biri Abdul Muttalibit, i biri Abdul Muttalibit, i biri Hashimit. Kjo është fisi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të cilin duhet na me njoh nga se kjo është pejgamberi jon dhe kjo është familja e tij. I biri Hashimit, i biri Abdi Menafit, i biri ibn Qusayit, i biri Kilabit, i biri Murras, i biri Ka'bit, i biri Luayit. Aja ka rujt Allahu xhelle xhelalu kështu dikujna babgjishat? A i di dikush babgjishat deri kaq larg? Radh dikush që i di babgjishat kaq larg? Andaj Allahu xhelle xhelalu ja ka rujt farafisnin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në mënyrë që ti dihet prej ardhja dhe çdo detaj i tij të jetë në shesh, që çdo ta shohmë sot për analfabetizmin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe mosdijen e tij shkrim dhe lexim, dhe se si Zoti e ka vendos prezente dhe e kalon publike mosdijen e tij të shkrimit dhe leximit, që sikur neve të ishmi pjesë e kësaj
e këtij sikleti do të ishte goxha një sprove madhe për njeriu. Andaj, ky fis dhe ky farefis është i ruajtur nga Zoti subhanahu wa taala. Është i biri i Ghalibit, i biri Fehrit apo i Fihrit. Këtu një detaj duhet të cekët. Shpeshher njerëzit ju përzihet dhe ju ngatrohet nga se tani kjo fusha e njohjes së babgjishave dhe stërgjishave dhe farefisit është fushë e cila fillon muzbe me regjistrimet e njerëzve. Në të kaluarën i kanë mbajt mend, tash i regjistrojnë dhe i harrojnë njerëzit. Neve shpeshher e dëgjojmë se pejgamberi alayhi salatu selam është prej Kurejshve. Është prej Kurejshve. Kush është Kurejsh? Kurejsh është nofk, epitet i njerit prej këtyre babgjishave. Nëse familja apo farefisi apo disa njerëz përfundojnë të njëri prej këtyre, atëra ati takon imamlloku i muslimanëve, imamlloku absolut, khalife i muslimanëve, siç është Ebu Bekri, Omeri, Othmani, Aliu e kështu me radhë. Kush është Kurejshi nga këtë këto babgjisha? Kurejsh kanë polemizu, por ma afër është Fihri. Fihri, ky njeri i kanë thënë Kurejsh. Nëse përfundon të Kurejsh, atëre përfundon imamlloku të kjo familje. Dhe çapën e kanë pas kjo familje, Kurejsh. Kurejsh kanë qenë presidenca, e kanë pas kryetarllokin absolut, s'ka guxu kur kush me i dal karshi. Përveç disa familjeve të cilat janë orvat për me i morë qelësat e pushtetit, por se me ardhin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam janë koput të gjitha shpresat. Andaj i biri Fihrit, pra i biri Kurejshit, i biri Malikut, i biri Nadrit, i biri Kinanës, i biri Khuzejme, i biri Mudrike. Të gjithë këto gjyshat e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i biri Ilyasit, i biri Mudharit, i biri Nizarit, i biri Ma'dit, i biri Adnanit, dhe prej të Adnanit deri te Ismaili ka muhabet të gjanë dhe ka argumente të likshta. Andaj kanë thënë dietarët deri këtu është fisi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe në gjëratën e fundit përmendëm një ngjarje e cila ka ndodhur në vitin në cilin ka lind pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe ajo është ngjarja e elefantit. Kjo ngjarje në përputhje me vitet të cilën na i numrojnë sot 2018 është 570 apo 571. Kjo është përputhje me këtë ngjarje. Me pajtimin e gjithë muslimanëve dhe historianëve, Muhamedi alayhi salatu sallam ka lind këtë vit. Ka lind në këtë vit. Pastaj kanë polemizuar për datën e lindjes dhe muajin e lindjes. Dhe nuk kanë polemizuar për ditën e javës. Keni parasysh? Me pajtimin e krejtëve i dihet viti. Pastaj ka polemik të muaji dhe ka polemik të data. Dhe pastaj ka pajtueshmëri për ditën e hanë e martë. Të hanën ka lind alayhi salatu wassalam, dhe të hanën i është zbrit shpallja, dhe të hanën ka ndrujet alayhi salatu wassalam. Pra viti dhe dita e javës, viti i 570, viti i elefantit, dita e hanë, këto janë me pajtim. Sa i përket muajit ka muhabet tek ulemat, dhe përmendëm arsyën sepse nuk i dihet preciz kur ka lind cilin muaj, nga se në atë kohë nuk e kanë ditë se është pejgamber, se kanë ditë se ka mu bë pejgamber, dhe nuk e kanë marrë shumë nga të zemrës me i regjistrue vitet. Andaj shumë prej arabëve kur janë pyet kur ke lind, ka treguar me kësi ngjarje. Për shembull ka thënë vitin e elefantit. Tjetri ka thënë kur akon filan lufta me filan kabilën. Atë se kuptoj tash ti kur ka lindaj. Kur janë përla filan kabila me filan kabilën. Kështu i kanë numrue njerëzit në të kaluar, nga se ka qenë mungesë e regjistrimeve dhe e datave të sakta. Andaj ka ardhur Islami dhe ka rregulluar pastaj këtë çështje dhe ka vendos kalendar i cili njihet me kalendarin e Hijrit nga emigrimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në këtë vit ka ndodhur ngjarja e elefantave, të cilën e përmendëm shkurtimisht. Para se me vazhdu në ngjarje tjera, duhet ta theksojmë një sen. Por shkak se neve po dojmë me përfundu historinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në këtë Ramazan me lejen e Zotit xhelle xhelaluhu dhe me iznën e tina, neve nuk do të kemi mundësi
mund dalë me shumë detale. Historia Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është shumë më e gjatë se sa për 30 ditë nga një orë me mësu krejt historia. Andaj neve do të mundohemi me përmend ngjarje të shumta që kanë ndodhur, se kanë ndodhur. Dhe kjo është ajo zinxhiri dhe vargu kronologjik i ngjarjeve, por pastaj do të ndalemi me një apo dy prej ngjarjeve që i shohmi më me rëndësi dhe më dobiprurse dhe më simdhënëse për neve. Në ngjarjen e Abrahas ka ndodhur pastaj një ngjarje tjetër, dhe ajo është rikthimi i bunarit të ujit të Zemzemit. Abdul Muttalibi e ka rikthye, e ka rizbulue Zemzemin të cilin e kishte nxjerr e para Hajeri, nana e Ismailit, me urdhër të Xhibrilit. Pastaj arabët e kishin përfituar dhe kishin shfrytzuar shumë ata, dhe ajo ja ka mundsuar me jetue në Mekë, nga se pa ujë s'ka mundësi me jetue. Por pastaj nga përleshja mes fisit Gjurhum dhe fisi Khuzaa, i cili fitoi në këtë luftë fisi Khuzaa, ndërsa fisi Gjurhum ishin miqtë të Ismailit, ata kur e humbën luftën, çka banën? E mbyllën bunarin, e mshefën bunarin. Pra, kundër armikut, sa më shumë që i ban dam, është me preferuve në luftë. Çka banën Gjurhum? Hupën. Po, masi humbën, çka banën? U shpërndajtën në për toka tjera jashtë Mekës, por se nuk ja ulan ujin, e mshefën ujin. Dhe ata s'kan pas mundësi kur me gjetë. Dhe uji ka qenë afër Qabës, më një herë te Qabja. Andaj kush ka shku në Qabë, aty është një rreth i me shenjë afër Qabës, afër derës, sa aty buron uji i Zemzemit. Pastaj normal, sot me përparimet është zhvendos marrja e ujit të Zemzemit, por se aty e ka burimin. Abdul Muttalibi e ka rikthi këtë ujë me ëndrrën që e ka pa. Dhe kjo ka qenë për i paralemrimeve se nga uji i Zemzemit gjithmonë aludon Ismaili. Dhe hapja Abdul Muttalibit këtij ujit, dietar kanë thonë ka qenë shenjë paralemruese se Zoti këndej ka me dërgue nga ky fis, nga kjo familje, pejgamberin e fundit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Andaj tregon Ali ibn Abi Talib radhiyallahu an, thot ka thënë Abdul Muttalibi derisa isha duke qëndru në Hijr, në gurin e të cilin mbështetën në Qabë. Thot, dhe më kapi një lloj gjumi, dhe më ardh në ëndër një zot, dhe më tha, ngritu dhe kërkoje bunarin me emrin Burra. Burra do me thonë emira. Thot, dhe kur e veta ku është, iki zoni. Thot, pastaj mu këthi për zdyti dhe më tha, ngritu dhe nxjerre Madnunën. Madnune është ajo e cila ruhet si thesar, pra ajo e cila sipët let, nga se uji i Zemzemit ka qenë pastaj i privilegjum me i dhanë kush doja Abdul Muttalibi. Pra e ka pas këtë privilegj me i dhanë kujt të doja. Pastaj prapi ka ik dhe prapi është kthije dhe ka thonë ngritu dhe zbuloje ujin dhe bunarin Zemzem, i cili nuk shterët kur dhe as njëherë nuk nënçmohet. Dhe ky i tha, ku është? Dhe i thash, ku është? Dhe ja ka tregue vendin. Ja ka tregue vendin sa ajo është afër Qabës, dhe ka shkuar Abdul Muttalibi po gryn. Por se ju ka dalë një problem Abdul Muttalibit me Kurejsht tjerë, me fiset tjera, kanë thonë qysh po gryn në shtëpinë e shenjtë. A jeti di çka e du bo? Sikur tash me arë që të në gjami, dikush, me thonë dilni këtë jashtë që ti ka altan, unë e du me e zbuluhe. Qa këna mi thonë? S'ka mundësi. Nuk ka mundësi. Kështu ka qenë prishje e rendit për banorët e Mekës nga ana Abdul Muttalibit. Afër derës Qabës ka fillu me gri. Ata i kanë thonë, ti e të prish rendit. E para, shëndërin e Qabës, e dita, idhujt i kemi këso. Idhujt i kemi, ata i kanë adhuru idhujt. Abdul Muttalibi ka këmgull. E ka pas vetëm një djalë.
të lindur. Ai ka qenë El Harith, e ka thirr djalin e vet. Por se Abdul Muttalibi krijetar, Abdul Muttalibi krijetar. Por se me gjithë se ka qenë krijetar, nuk ja kanë shlu penin dhe nuk i kanë thonë, ani ban çka dush, ti kur e kanë pasë kjo është të e prek shenjtrin e qabës, shenjtrin e xhamis. Me një përleshje të madhe, ai thot, lemni ta bëj punën time, pastaj mirë mi vesh. Dhe pas përleshjes ai fillon me gry, bajnë muhabet, fillon me gry derisa del uji. Atëra ta bindën se për një me ëndra ka qenë e vërtet, kur e shohin ujin. Por se tash këtë uj e shohin se është privilegj i madh. Dhe fjalën e parë çka i thojnë si dush bashk aksionera, po ndryshe e mshelmi këta. Ka thonë jo vallahi, pse s'ju ka ardhi juve, pse më ardh mua? Dhe pas përlesës të madhe, njëri prej tyre thot, shkojmë te një fallxhore. S'kam pas ku me shku. Xhahilet i madh, ignorancë e madhe. Shkojmë te fallxhori, ajo ne ta preje këtë mesele. Fallxhori në atë vend ka pas pak. A dosh me shku rrugës në afër Shamit, afër Sirijës. Dhe duke shku rrugës e humbi rrugën në shkretir. Shkojnë 20 veta me Abdul Muttalibin dhe 20 veta nga fisët tjera të cilët dojshin me u bë pjesëmarrës në këtë ujë të madh i cili dol nga qabja i cili e madh emrin Zemzem. Duke shku rrugës e humbi rrugën dhe fillojnë me prit vdekjen. Dhe duke prit vdekjen Abdul Muttalibi ngritet dhe i mshon devës në kam. Dhe ajo devja fillon me mshu tokës. Në atë vend del prap ujë. Në atë vend prap del ujë. Atëherë ata thonë, masi edhe midis shkretirës ka dol ujë nga devja jote, a ne jemi të sigurt se që tu në shkretin kena me ndru jetë? Atër thot, eja të bashkohemi krejt, të kthehemi prapa se ujë takon tyje. Ujë takon tyje, kjo ka qenë shenja. Arabët që shtu e kanë matë, s'kanë di qysh me matë. Ata një shenjë kër e kanë pa, ka thonë, mirë, ti takon. Por se kjo ka qenë me kaderin e Zotit Gjelle Gjelalu. Andaj, kështum i rritet edhe më shumë autoriteti Abdul Muttalibit nga ana e deveve 200 të cilat ja mor Abraha dhe i tha shkoni ju në përmale se Allah e mbron qabën, kjo ja u rriti autoritetin dhe me nxjerrjen e ujit i met privilegji absolut familjes Abdul Muttalibit dhe ishte i parezistueshëm në fjalët e tij. Kjo ishte para përgatitja për ardhin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj Abdul Muttalibi nga ky privilegj i madh dëshiron me falendëru Zotin e vet Gjelle Gjelalu. Çish me falendëru? Çish me falendëru Allahun Gjelle Gjelalu? Thot, o Zot, nëse më jep 10 fëmijë, njërin e bëj kurban për tyje. E prej. Duke u nis nga ajo se çish i ka zbrit Ibrahimit alayhi salatu wassalam. Dhe Allahu Gjelle Gjelalu ja çon 10 fëmijë. I pari për e tëre ka emrin El Harith, ki ka qeni lindur duke e gry Zemzemin. I dyti për e tëre ka emrin Zubeir. Të janë djemë të kujt gjyshit Muhamedi sallallahu aleyhi sallam, nga njëni për e tëre ka lind Muhamedi sallallahu aleyhi sallam. I dyti ka emrin Zubeir. I treti Ebu Leheb. Ebu Leheb tebbet jeda Ebi Lehebin vë tebb. Malkuar qofshin duar të Ebu Lehebit. Kjo është djali i tret i Abdul Muttalibit. Djali i katërt e ka emrin El Muqawwam. Djali i pestë e ka emrin Dhirar. Djali i gjashtë e ka emrin Ebu Talib. Ebu Talib, djali i gjashtë, agja i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, më i mëshirshmi nga i dhujtarët në raport me ta. Më i mëshirshmi nga i dhujtarët në raport me ta. Djali i shtatë e ka pas emrin Jahl. Dhe djali i tetë ka pas emrin Abdullah. Dhe kjo është prindi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Djali i nënt mban emrin Hamza. Djali i nënt e ka emrin Hamza dhe i 10-ti El Abbas apo Abbas. Kjo është djali i fundit dhe më i vogli nga axhallart e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe shkon te fallxhoria për zdyti, cilin me prej. 10 ka, cilin me prej besatimin e ka dhënë. Dhe arabët çka thanë? Kur thojna se e vojna, deri në fund.
Dhe atë turp me thonë e baj dhe pastaj se baj. Dhe kanë polemizuar dhe i kanë thonë leje, s'ka problem. Leje djalin, u kurin me të ujë tije. Jo. I kum dhon besën Zotit se ka me prej një djalë. Veç cëllin s'pedi. Ma i dashurit e aj, a kon Abdullahi. Ka thonë nëse nuk mdel fallit e Abdullahi me shigjeta, krej në regullat, pikterve cëli dojnë e dale. Kur shkojnë me bo fall, për para që kanë bo fall, i kanë shtit disa shigjeta. Dhe në gjdo njënën kanë shkrujt pojën, jojën, emrat e kështë të mëra, që kanë dëshiru. Por që e më kur ka dash me shku dikon, i ka morë dy shigjeta. Njënën e ka shkrujt me shku, tjetër e ka shkrujt mës me shku. Edhe i ka përzi ato shigjetat dhe pastaj e ka morë pa e shikue. Nëse i ka dalë me shku, ka shku. Nëse i ka dalë mës me shku, s'ka shku. Allahu gjelore ka qytë këta ezlem, bestitni. Edhe sot ka njerëzë që këtë udhë ma mirë kënej ma keq. Apo kështu? Shko kënej se ma e bereqet shma kjo. E martja pak ma e mirë se njerëzit në shekujt e vonshëm, andaj edhe pse pretendohet dije, njerëzit frigohen nga bestitnit. Ky i shkrujt i kete emrat. Dhe me përzirin e shigjetave 10 i dilë të Abdullahi. Përzi për zdyti Abdullahi. Përzi për theti Abdullahi. Tha këta u dashka me prej. Por se nuk e lanë kurejsht me prej Abdullahi. Tha njo me prej Abdullahi. Për zdyti kime e ba fallin. Tha jo vallaj se mbaj, ka dalu, kriki ma vetë. Tha vetëm nëse në gjeni zgjidhe tjetër. Ja propozun një fallgjore tjetër, e cila i tha, ajo ta gjeni zgjidhje. Fallgjorë sa herë kanë zgjidhje? Sa herë kanë zgjidhje fallgjorë? Bane këta, bane ata. Por se na nuk do të shikojmë këtë gjarën nga falli, do të shikojmë nga ana e Zotit Gjelle Gjelalu nga sa ishte kader. Shkojte një fallgjore, tha ti a ki rrug dalje piksaj? Tha e kam. Me e bo për zdyti, djalin tanë me çdo herë nga 10 deve. Pra i shkruan 2 shigjeta, e shkruan Abdullah edhe e shkruan 10 deve. Edhe e përzi. Si dale 10 deve, 10 deve sa kushton me i pre? Një deve 5.000 euro. Një deve 5.000 euro. 10 deve. Andaj, kur thojna deve, na do këtë pak. Ka qenë pasuria më madhe atër. Kanë jetu me deve, pa deve kanë ndru jetë. S'kan pas me qka me hangër, me pije. Andaj deve ka qenë elementi kryesor i jetës. 10 deve, nëse do në me pështu Abdullahi. Të parën herë i del Abdullahi. Thot, vendose për zdyti 20 deve, 30 deve, deri sa janë ban 100 deve, gjithmonë ka dalë Abdullahi. Kur janë ban 100, kur është mush për 100, ka dalë 100 ka devet. 100 deve pasurie madhe për me e pre, vetëm e vetëm me shpëtu Abdullahin nga therja. Edhe i therë 100 deve Abdul Muttalibi në shenjë shpëtimi të Abdullahit nga prerja. Pastaj dashuria i shtohet shumë Abdul Muttalibit për djalin e tij Abdullahin, dhe ka qenë Abdullahi djal i pashëm, djal shumë i bukur, dhe kush e ka pa e ka dashur. Andaj janë transmetuar disa transmetime të cilat janë të dobta, ndoshta i keni dëgjuar duke dëgjuar historinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, se para se mu martu me Aminën, shumë ngra i kanë propozuar Abdullahit. Shumë ngra i kanë propozuar me e u martu me Abdullahin shkaku i bukurisë së madhe. Dhe kjo ka qenë para përgatitje për ardhjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me bukurinë e madhe. Andaj Abdul Muttalibi çka i tha Abraha? Çka i tha Abraha? Prej bukurisë që kishte Abdul Muttalibi, ai ishte kryetar i Yemenit, i erdhi nati me i thonë, ullu ti se ti kokëshe i madh, me ullë në kursi në front, çka bani? Prej natit se ulli, po edhe prej madhris Abdul Muttalibit, zripin tokë edhe aju qu prej karikës. Pse? Se ishin njerëz të pashëm, njerëz të bukur. Dhe kjo çka ludon? Se Zoti nuk dërgon pejgamber të shëmtum. Allahu nuk dërgon pejgamber të shëmtum. Allahu nuk ka mundësi me dërgu pejgamberin çorr. Nuk ka mundësi Allahu me dërgu pejgamberin i cili nuk, kur ta shikosh, nuk e ka ftyrën e bukur. Pse? Nga se prej tij dush me mësu, dush me shikuar vazhdimsinë ta. Dush me shikuar vazhdimsi. Andaj Muhamedi alayhis salam, shikoni, baba babgjishi ka pas të heshëm, të pashëm, të bukur, dhe janë kon shumë të atashëm kur i kanë pa njerëzit i kanë pas frikën atyre. Pse vallë? Nga se po përgatitej me ardhi njeri shumë i madh.
Adoj shumë prej dietarëve mendojnë se Muhamedi alayhi salatu wasallam është edhe më i hershëm dhe më i bukur se Ibrahimi, se Jusufi. Po nga kjo çka kuptojmë? Nimetin e Zotit xhelle xhelalu. Nimetin e Zotit xhelle xhelalu më na çu pejgamberin të bukur. Sytë e bukur, flokët e bukura, trupin. Andaj kanë thënë disa prej sahabeve, nuk dim njërin më të hershëm se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj kjo ka qenë prej sebeve që Allahu xhelle xhelalu ka përgatitur. Abdullahun kur i plotson 25 vite e marton baba i vet me një grua e cila e mban emrin Amina bint Wahb. Aminja, ne i thojnë Eminia, ajo është Amina. E bia e Wahbit, e bia Abdi Menafit, e bia e Zuhra, e bia e Kilabit ibn Murra. Prap farefisi i madh dhe i ndershëm nga kjo gruaje dhe martohet me këta Abdullahu dhe ngel me një herë me bar Aminja me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pas kësaj Abdullahu bante tregti, që do ta shohim tregtinë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ata ishin tugjar, tregtar të mëdhoj, nga sa ata e monin Mekën dhe e menaxhonin administratën dhe sistemin e jetës të asaj kohe. Abdullahu shkonte shpesh te dajallarët e vet në Medinë. Dhe një ditë prej ditëve duke shkuar me karavanat në Sham për tregti, ngelet e dajtë vet nga se smuhet. Dhe nga kjo smundje ndron jetë. Dhe nga kjo smundje ndron jetë. Andaj kanë thënë dietarët, dhe kjo është më e sakta në histori, se Muhamedi alayhi salatu wasalam i ka ndru jetë baba duke qenë me bar nana e vet dhe jo mas i ka lind. Nga se disa mendojnë se Muhamedi alayhi salatu i ka dek baba mas i ka lind. Jo, e sakta është se Muhamedi alayhi salatu wasalam i ka ndru jetë baba i vet para se me dal në dunja Muhamedi alayhi salatu wasalam. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndru jetë baba i ti, dërsa ai duke qenë në barkun e nanës së tij. Dhe ka thënë Allahu te bareke ve teala, alam yajidka yatiman fa awa. Te arabët jetim i thojnë kur ti ka dek baba. E nëse i vdes nana, s'është jetim. Yutm është ai i cili s'ka babë. E nëse s'ka nanë, nuk llogaritet jetim. Andaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, Allahu ja ka përmend këtë pikë se të kemi gjetë jetim. Kemi gjetë jetim. Dietar kur e kanë komentuar këtë ajet kanë thënë, pra ti ende pa dalë në dunjë, ki dalë jetim. Ai se ka një aromën e babës. Çish është aroma e babës? Dhe këtu ka urtësi, nuk kemi mundësi mi përmend të gjitha, vetëm se pak. Nga se ngjarjet janë aq shumë të dendura dhe na ngushtojnë hapësirën dhe kohën. Prej asaj që kanë përmend dietar, pse jetim? Pse jetim? Disa njerëz kur e shohin jetim, e shohin nga kondi i keq, kuptimin gjuna. Por se Zoti jon xhel xhelat do me bëj diçka tjetër me këtë jetim. Zakonisht dietar ka thonë jetimat, Allahu pse ka bëj jetim? Njeriu nëse ndalet me çdo ngjarje të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe studion nga shumë kande, shef urtësi të mëdha, që do ta shohim edhe mos dijen e shkrimit dhe leximit. Te jetimi kanë thënë dietar, zakonisht jetimi, a ka mundësi jetimi me pas privilegj mu formue komplet si duhet? Jo. Zakonisht jetimi jetë noksan. Andaj Allahu na sugjeron në Kur'an, kujdes jetimin, kujdes me pasurinë e jetimit. Pse? Sa i s'ka mbrojtje. Dhe zakonisht jetimat nuk plotësohen. Dhe zakonisht jetimat nuk bëhen kryetar dhe njerëz me nam dhe autoritet. Rrall, nuk ka mundësi një jetim me pas, njerëzit nuk ja mundsojnë këta. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e kundërta. Për vetë me gjithë se ka qenë jetim, s'ka njeri më të plot se ai. Nuk ka njeri më të plot se ai alayhi salatu. Për shembull, pejgamberit alayhi salatu wasallam një ditë prej ditëve, a ka mujt me ardh në veti mendimi, unë jetim jam, mos më rani shumë e shumë, s'më me durune. Sigur që jetimat e kanë këta. Jo, ka pas plotësim emocionesh, plotësim dhe mshuri, plotësim në gjitha formimet që ka mundet mu plotësu njeriu. Andaj kanë thënë dietar, Allahu e ka kthit kundërtën. Gjitha jetimat jesin noksan, i vetmi jetim që ka ba, është plotësue. Jetimi i cili
është plotësuar, nga se ka ardhur në transmetim të dobët kur e kanë vetë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, e çish ja Rasulullah, çish e plotësua ti jetim, çish e bo i madh. Ka thënë, "M'ka eduku Zoti jam. M'ka eduku Zoti jam." Dhe e dyta, prej dobive që nga përmend dietarët te jetimi, është që ti mbese privilegji absolut i edukimit dhe begatisë së kujdesit Zotit vetë xhele xhelalu për më plotësu kjo ajet. Elem yajidka yatiman, as t'ka gjetë jetim, a nuk t'ka gjetë jetim, fa awa, edhe t'ka strehue. Andaj djetarë kanë thonë, Allahu e ka bo Muhammedin sallam jetim, që as kush mës me thonë, une kum bo këta, une kum su këta, ku e kim su? Deri sa kur dhim tash të gjithënja të cilën e ka morë një grue mi thonë gji, kërrejt gratë e kanë refuzu, se kanë thonë, e kush në pagun, ki s'ka bab, nuk ka bab me në paguj. Andaj djetarë kanë thonë se dobija, dhe pse ka shumë dobi, nuk kemi mundësi mundal, por të dobija tjetër është që mi mbet i gjithë privilegji Allahu xhelle xhelaluhu në kujdesje, sikur që i mbet privilegji Allahut një në kujdesin e qabës. Çka banën me kelit? Thanë largonu se s'kena takat me Jemenin në më luftue, por se Allahu xhelle xhelaluhu e mbron ata. Edhe sot të ndëruar vëllezër, të ndëruar xhamatli, qabën nuk e mbrojnë as një qeveri, as një pushtet. Madje me ngel për ata e shkatrojnë vend me fuqi çka i kanë, por se Allahu xhelle xhelaluhu e ka bë. Idh ja'alna, Allahu thot na e kemi bë me thabatan linnasi, vend kthim për njerëzit, vend dashuri për njerëzit. Andaj kështu na do të shijojmë këto nimete të Zotit xhelle fiula. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka mbet nanave shtatzan, ndërsa baba i tij ka ndru jetë. Ajo që ka përmend dietar se çai ka lënë trashëgim baba i vet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur ka ndru jetë, ka përmend dietar se baba i vet ka lënë disa prej pasurive, prej tyre është 5 deve, ja ka lënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam një tuf të dhenve dhe ja ka lënë një robresh nga Etiopia, të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur është rrit e ka lirue alaihi salatu wassalam. Andaj kur e plotson barrën Eminia, ta themi me këtë gjuhën e rëndom tonën, në ditën e hanë, në datën e 12 të muajit të Rabiul Awwal, të hyrjes së pranverës. Kjo është mendimi më të saktë të ulemave. 12 Rabiul Awwal, nga viti i filit, i elefantit, lind njeriu më i madh në fytyrë të tokës, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, e cila në përshtatshmëri me kalendarin të cilën na e sistemojnë jetën është në muajin prill, diku 20 apo 22 të këtij muaji. Andaj në këtë ditë të madhështore lind Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e kanë pyetur se pse agjeron ditën e hanë, ka thënë në këtë ditë kum lind. Ditën e hanë kum lind alaihi salatu wasalam. Dhe janë shfaqur disa shenja në lindjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe se ka treguar nana i vet Aminja. Ka thënë kur ka lind pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në ëndër e kum pa pak para se me lind se po ndel prej meje një dritë nga e cila janë ndriçu pallatët e Shamit. E kum pa në ëndër se po lind një dritë nga e cila janë ndriçu pallatët e Shamit. Pse atëherë Shami është veçue, sikur sot që veçohen shtetet e mëdha, shtetet e vogla me shtetet e mëdha. Pra, kur përmendën shteti i madh, çka thonë njerëzit? Rre rahat, rret më shumë me to se të mëdha ato. Atëherë Shami u kanë si guxume përmend për madhështisë dhe perandorisë së madhe që kanë bërë romakët. Dhe kur ju kanë thonë arabëve Muhamedi alayhi salatu wassalam në Kur'an se na do të mrim të romakët, ato kanë bërë hajgare. Kanë thonë Muhamedi i fladit shokët e vet kishe kanë me shku në Sham. Kanë me morë Shamin, e kanë me morë Persie. Kështu i fladitaj, kështu i fladit. Por se ata u fladitën ku? U fladitën zjarë, e ata shku në Sham. E ata
shku në Sham e morën këtë pjesën e dunjajës. Andaj Shami atëherë është përmend si madhështi, si perandori e madhe. Andaj kur është përmend Shami, është ditë se është të bëjë diçka e madhe. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar në hadith se nana jeme kur më ka lind e ka pa këta. Dhe këtë hadith e ka transmetuar Imam Ahmedi dhe Imam Hakimi në Mustadrekin e tina. Dhe gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e kanë vetë ja Rasulullah, na trego pak për veten tënde, si ka ardhur deri te pejgamberia, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, da'watu abi Ibrahim, është lutja e Ibrahimit babës tem. Pra ai ka bë lutje, cilën lutje? Wab'ath fihim rasulan minhum. O Zot, çaja uni pejgamber prej tyre. Çaja uni pejgamber prej tyre. Prej kujt prej tyre? Prej Ismailit. Prej Ismailit. Wa bushra Isa, dhe përgëzimi e Isës. Isa alayhi salatu wasalam, çka ju ka thënë Benu Israilve? Çka ju ka thënë? Ju ka thënë dhe ju përgëzoj me një pejgamber yati min ba'di ismuhu Ahmed. Ka thënë dhe me një pejgamber i cili vjen pas meje ka emrin Ahmed. Ndërsa në Tevrat si shkruan? Në Injil shkruan Ahmed. Në Tevrat Muhammed. Andaj kush e njeh më mirë Muhammedin? Çka tha Allahu xhelle xhelaluhu? A krishterët e jehudët ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Tha për jehudët e njohin Muhammedin që i njohin fëmijët e tyre. Andaj në Tevrat ju shkruan vjen Muhammedi, ndërsa në Injil vjen Ahmedi dhe Kur'ani ka përmendur dijat. Andaj Isa alayhi salatu wasalam ka përgëzuar për ardhin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, wa ra'at ummi hina hamalat bi annahu kharaja minha nurun ada'a lahu busra wa busra min ardi sham. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe nana ime kur më ka mbart mua në barkën e vet, çka e ka pa në ëndër se po ndriçohet një qytet Busra, dhe Busra është nga vendet e Shamit. Andaj këto janë për përgëzimet të cilat kanë ardhur nga lindja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu ka transmetuar Ibn Ishaqi se një përgëzim tjetër dhe një alamet tjetër i cili është shfaq në lindjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është se ka treguar Hasan ibn Thabit. Hasan ibn Thabit ka qenë poeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ka thënë kur kam qenë pak para se me him bilik e kum dëgju një ngjarje të cilën e di si sot. Çka përmendëm në fillim ngjarjes, në fillim të jetëshkrimit, arabët mojnë mend shumë mojnë mend. Edhe këta e kanë trashëguar edhe sot. Dhe këta e kanë përjetuar vet. Jam taku me një arab një herë dhe ja kum tregu emrin, e kum taku mas 6 vjetëve. Mas 6 vjetë s'm ka pa hiç. Raste ka shumë, da po flas për ata që e kum vërtetu nga memoria atash me arabëve. Mas 6 vjetë më ka thonë, ku je Thabit? Ku je kuptimin Thabit? Emri im përkthehet Thabit. Dhe ti habitës nga e ka mojt emrin mend. 6 vjetë s'ka pa kurkun. A dhe ata ka mbojnë mend shumë. Ishe sahabët, Enes ibn Malik tregon për fëmirinë e ti, ka jetu mbi 90 vjetë. Sahabët kanë tregu prim pleqëri që ju ka ndodhë kër jam koni vogël. Sot me na vetë neve, fëmijët kur na vesin, ai kalzëm kër i koni vogël. Shkurt im shoj, shkurt. Në kanë ik informatat, pse nga se memorjet e neve është shumë e dopë. Thot Hasan ibn Thabit, kër kanë qenë 7 vjetë, e kum dëgjue një jehudi në palatin e ngritur të ti duke bërtit. Ja ma'shara jehud, o jehudi, deri se janë të buë, uajle ke malek, kanë dhonë mjerë për ty, qka puna? Tala allejle të nëgjmu, Ahmed alledhi vulide fi. Sot ka dal ylli i cili përgëzon me lindjen e Ahmedit e cilin jeni të prit. Jehudët kishin shku në Medine. Kush i ka qenë në Medine? Kush i ka qenë në Medine jehudët? Nga Palestina në Medine. Çka kanë bën në Medine? Benu Nadir, Benu Qainuqa, Benu Quraidha, këto fiset e jehudëve kanë shku në Medine. Çka kanë bën në Medine? Çka kanë prit? Kjo na jep neve shenja të qarta dhe të prera se jehudët e kanë ditë
me miliona % se prej që aty ka me dalë. Por se kanë shpesu me dalë prej tëre. Andaj e kanë pa dhe njërë. Djetarë që kanë spjegu këta? Kanë thënë Allahu alem, ata edhe në librat e tyre kanë pos detale që asna si dina. Kanë pos detale për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam që asna si dina. Andaj kanë thënë, ka dalë qaj ylli i cili përgëzon me ardhin e Muhammedit alaihi salatu wassalam. Gjithashtu prej alameteve të cilat i kanë përmend dietarët me lindjen e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është ajo që e ka tregue nana e vet, Aminja, ka thënë djali jem s'ka lind si djemt e tjerë. Nuk ka lind lindje si djemt e tjerë. Zakonisht kur lind njeriu natyrshëm, gruaja ka dhimbta, ka vështirësi. Andaj Allah e ka përmend si respekt i shumë ndaj nanës, krahas babës për çka? Hamalethu wahnan ala wahn, se nana e ka mbajt barë mas barë, apo pastaj e ka lind me barë, pastaj e ka mbajt gjithanë dhe këtë kjo barë. Thot mu kjo s'm ka ndodhur, ai ka dal let, dhe kur ka dal me durët në tokë si mu ka njëri madhë, sikur me di çka po ban dhe ka kthye fytyrën e vet nga qielli. Këto janë alametet të cilat janë saktuar në librat e historisë dhe librat e muslimanëve. Pastaj janë disa alametet të cilat nuk kanë bazë në histori, edhe pse dietarët i qarkullojnë disa prej tyre këto muhabete, sikur se është terr një liçen në Sham dhe pastaj kanë ra ato fenerat dhe dritat dhe adhurimet që i kanë pas persianët në vendet e tyre. Të gjitha këto nuk janë vërtetuar dhe nuk kemi nevojë të përmendim ajo e cila nuk është vërtetuar në historinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Tjetra është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pasur sunet gjyshi i tij Abdul Muttalibi në ditën e 7, nga se kanë trashëguar nga Ibrahimi alaihi salatu wassalam. Dërsa disa prej transmetimeve të cilat na kanë ardhur dhe janë të njohura tek muslimanët se Muhamedi sallallahu ka lindi bam sunet. Kjo nuk është e vërtetë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka lindi bam sunet, por e ka bë babgjyshi i tij Abdul Muttalibi në ditën e 7 të lindjes së tij. Dhe gjithashtu është transmetuar në hadith të dobët dhe që nuk qëndron fare se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka lind me kërthisë të gatshme. S'ka pas nevojë me kput krejt gati u ka. Këtë kjo nuk qëndron dhe nuk ka nevojë, dhe dietar kanë thënë, neve nuk kemi nevojë me zbukuru historinë atij me se në që s'qëndroj, me pa argumente. Mjafton na me mësu që ata çka është reale, dhe kjo mjafton madhri për historinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj në ditën e 7 ka bërë sunet gjyshi i tij Abdul Muttalibi. Gjithashtu Abdul Muttalibi e ka qujt dhe e ka mërtue Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe në këta ka khilaf dhe polemik se e ka qujt. Se ka ardhur ideja për me emërtue këtë emër. Disa prej dietarëve kanë thënë se Abdul Muttalibi ka shku rrugës për në Sham dhe është taku me një murg i cili ka emrin Bahira. Dhe kur e ka po Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ka thonë ky është Muhammedi, ose në transmetim ka me ardhë një Muhammed frik këto kohra, ka me qenë pejgamber. Kanë fillu arabët me i vënu emrat e djemve të tyre Muhammed. Ka thonë Ibn Hajar al-Asqalani, 20 arabja kanë nu emra djemve të tyre Muhammed, me shpresë se mos po është qaj Muhammedi shka ka me ardhë pejgamber i Zotit. Sikur që jehud pritshin, edhe arab pritshin, mos po vjen prej tyre. Adhe Abdul Muttalibi e ka vendos këtë emër shkaku këtij sebepi. Disa dietare kanë mohu këtë sebeb. Pse e kanë mohu? Për shkak mos harmonizimit ngjarjes me këta. Pse? Sa ta kanë thënë, ai është taku me murgun duke qenë Muhamedi i madh, a emrin e ka marrë kur akon i vogël. Kështu që kjo është një mospastashmëri, si të qoftë Muhamedi alayhi salatu wasallam e ka mërtu gjyshi i tij me emrin Muhammed dhe arabët janë çudit se ka orë ke emër. Se kanë pas zakon me inu emrat kështu, Muhammed, dhe e kanë madhruhe. Andaj, emërtimin e ka bëhe gjyshi i tina dhe ka vendos emrin Muhammed. Pastaj për ngjarjeve që ka përmend dietarët në historinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në fëmijërinë e tina, është se nana e tij ka dhënë gjy vetëm 3 ditë. Nana e tij ka dhënë gjy vetëm 3 ditë, nga se tek arabët
ka qenë një zakon me morë me pare me qira gjithonse më ndesh e cila jep gji, por se kjo gjithonse duhet me i plotësu disa kushte prej kushteve me qenë nga shkretina, me qenë nga vendet e nomadve, dhe kjo i ka disa arsye, disa do i përmend më shkurt. Andaj Abdul Muttalibi ka shiku me ja gjet një gjithonse dhe kanë ardhur shpesh në Mekë nga nomadët gra dhe me pare kanë dhënë gjin. Dhe me pare kanë dhënë gjin. Dhe vinë një grumbull i grave. Vinë një grumbull i grave. Për me ardhe me morë gjënjona nga një fëmijë. Dhe vinë te Abdul Muttalibi. Dhe e shohin Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe e shohin se është jetim. Dhe e shohin se është jetim. Dhe gjitha e refuzojnë. Të gjitha e refuzojnë. Përveç një gruaje. Ajo është Halime nga fisi i Saadit. Nga fisi i Saadit. Kjo gruje nuk e merë Muhammedin s.a.s. se po do me morë, po se kejt e kanë lanë. Nuk e merë se i pëlqejti, jo, nga sa të shkojshin me pare me kry këtë punë, por se kejt e lanë. Dhe thanë, mos të kthejna kotë, ta marë një, ta pe marë se ta shka e lanë krejt. Dhe ajo e merë. Dhe e merë me shpresat të këput ta. Me morë diqka. Dhe kur e merë, Muhammedin s.a.s. rrugës duke u këthije, fillojnë krejt gjendja e kësaj gruaje dhe burrit vetë Harithit me ndryshue. Fillon devja me u gjenue. Fillojnë delet me u mbush. Fillon gomari cili zhag ecte, me nëzise ecte, fillon me ec me fuqi të madhe. Dhe fillojnë burë e gruaje me diskutu ka erë kjo. Thojnë s'ka tjetër sebeb vetëm që këtë djalin që e ki morë. Ky këtë e ka pru këta. Ata gjithmonë e kanë lip sebepin. Ku? Pse? Çka ndodhi? Kanë thonë s'ka tjetër sebeb. Na çata jemi, unë e ty, një djalë kanë pas tjetër me veti dhe ka arë këtë kjo, kanë thonë vetëm se ki djali. Dhe fillon me ushtu pasuria Halimës. Dietar kanë diskutu pse i kanë quajtur arabët me i dhanë gjithonjë tek nomadët, te shkretirat. Për asaj që i kanë përmend dietarët prej dobive, kanë thënë se arabët kur kanë dash dikujt me zgjidh gjuhën, me mësu gjuhën arabe mirë, e kanë quajë tek nomadët. Ata nomadët e kanë ditë gjuhën arabe të kullume. Pse e kanë ditë kullume? Nga se në Mekë kanë ardhur të huj. Dhe Mekelit kanë dalë në Sham. Dhe kanë hecë, kanë shkuar edhe te romakët. Dhe është përzitur një herë gjuha. Ndërsa ata që kanë lënë për shkretira, ata si kanë pasur privilegje me shku me bëu udhime. Ata kanë jetu një jetë tejet thjesht. Dhe gjuha ju ka mbet më e kullume. Andaj kur kanë dash dikujt me mësu gjuhën, akon sikur me çutë një specialist i gjuhës, i cili s'devion asnjë fjalë. Andaj ata nuk kanë ditë as gramatik, as sintaks, as morfologji, as metafor, as alegori. Çka kanë ditë? Kanë ditë me folë ashtu thjesht. Por se krejt ajo që e kanë folë është këtë gramatik. Krejt është metafore lartë. Andaj Muhammedin sallallahu alaihi wasallam e qojnë atje në mënyrë që të përfiton dhe të merr nga kjo pastërti dhe rrjedhshmëri e gjuhës arabe. Kjo neve çka na bën me kuptue? Çka bën me kuptue? Se Zoti këtë këto përgatitë çka pi bën. A ka mujt Allahu këtë që të mi hek? E na këtë 40 vjet kur gjojmë me mësupin 40 me anismë më pejgamber ka mujt. Por se Zoti ka do ligje. I përgatit sendet me sebepe. Andaj kur na dojna më bë për një herë dishëm, a mujna më bë smujna. Ama po kena qef, po qef ki ketë kanë qef. 20 vete kanë emru djalin Muhammed me shpresë për babate ati, po s'është bë, se Allah e ka caktuar. Jehudët i kanë thënë ensarve fisit Eus edhe Khazraj ka thënë pritni edhe pak sa të dale Muhamedi dhe coba kena mi u ba, kena mi u shkatruhe. Ato si kanë thënë Muhamedi, o pejgamberi fundit. Por se Zoti xhallahu ala ka dash me bë diçka tjetër. Nga kjo çka kuptoj? Marrja sebepeve. Do në më shkollu, dush më marrë sebepin. Shiko Allah dhe pse e ka bo pejgamber,
që pejgamberia çka tham, s'ka këtu dora njerit s'mundet me umledh këtë universitetet sot mu bë bashk. Edhe milon këtë angazhimet, këtë fakultetet, këtë milon këtë angazhimet, me thonë veç ta nxjerrni pejgamber se po na duhet. Me punu veç me nxjerrni pejgamber. Mi përjashtu këtë nxënësat, veç mi mor disa për mi bë pejgamber. Ma taftësum, a mund e bajnë? Asnjëherë. Asnjëherë. Ja, ata e kanë mundësim, pse se bajnë? Pse se bajnë? S'mundën me bë. Andaj Allahu na mëson se unë me sevepe i baj punë. Andaj baba i heshëm, baba i fort, baba krijetar. Këto janë gon para përgatitje që mos ta maltretojë dikush ata. Ai i lindje tim ka shumë për dobive tjera. Ai s'di me shkrujt, ka shumë për dobive tjera. Këtë të çka janë sebepe. Në këtë aspekt Allahu e ban me shku të fisi Halime për me kullu gjuhën. Andaj nëse do me mësue, mu shkollue, dush me morë sebepet. Andaj ki cili ishte shkollue në këtë formë, i zbriti iqra bismi rabbike alladhi khalaq. Lexo me emrin e Zotit tënd i cili ka krijuar. S'mundesh pa lexuar. S'mundesh. Harone, na jena ummeti i cili figuron ajeti i parë, lexo. Dhe jo rastisht Allahu e ka lënë në fund në gjuzin amme. Ky ajet ka zbriti i parë me ixhma, me pajtimin e këtyre. Po në Kur'an nuk e ki të parin, ku e ki? 96. Në fund gjuzi amme. Pse në gjuzin amme? Ku të mërish në fund më këthi prap në fund të lezo. Këthau prap. Pro s'ka pa lexim. Andaj, nga kjo çka përfitojmë? S'kemi mundësi pa lexu. S'kemi mundësi pa i morë sebepët, pa i morë lëvizjet. Andaj këtë kjo aludon se Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam Zoti vet ja kish morë sebepët dhe ajo është i madh me pasbo Muhammedin pa që të sebepe. Ka thonë Imam Kurtubiju, duke aludu në këtë aspekt, ka thonë Zoti jonë Gjellewala shkruun kale ilmuha fi kitab, kër e vetën Musën Firauni, o Musa, e ato që kanë shku para neve, ku kanë me shku? Qka tha Musa? Ato janë shkrytëm të libra Zotit, plaka e Zotit, libri i Zotit. Po mirë, Zotit pse shkruun? Pse shkruun Zoti? A je di edhe mos me shkrujt? Edhe para se me shkrujt e din. Por se kjo çka na ludon? Se Zoti don me rregullu universin me ligje që neve mos na përzihet. Mos na përzihet, apo? Tash për shembull, për me thjeshtu. Njëri i cili shkollohet, i ka 10 vite shkollim, 20 vite shkollim. Njëri hiç sa shkollu. Hiç nuk di kur gjë. Edhe vjen ki i thot, "Këtë gabim e kije." Këtë gabim e kije. O mira, është e natyrshme me pranu çeta? A është e natyrshme me? Dikush me thonë, "A ka dalë mësugot nashta?" Po leve këto nashta se s'mundet kjo. Allahu refuzon kështu më kon. Në ka dalë të diskutojnë, leje mos e diskuto. Apo kena me diskutu ajdi kur vjen një 10, tjetër 20. Vjen tjetri 30, a prit. I nxjerrin fakt, i nxjerrin argumentet. Mirë po, kështu Allah e ka rregulluar këtë univers. Kështu Zoti, andaj Allahu e çoi te Halimja, e çoi te nomadët. Këtë kjo për çka? Për me na kallëzu neve, edhe pse është pejgamber, unë i baj do sebepe. I baj do sebepe. Andaj kjo është prej asaj çka e përfitojmë nga kjo ngjarje. Gjithashtu në këtë kujdesin e kësaj gruaje do ta përkufizojmë sa më shkurt. Ka ndodhur një ngjarje e madhe, ta përfundojmë në këtë historik, duke lujt me vllaun e tij nga xhini, djali i Halimës, i Harithit, duke lujt shkojnë dhe rrugtojnë, ecin në përshkretir, dhe duke lujt me dhen e kështu me radhë, i thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, në disa transmetimi ka pas 2 vjet, në disa transmetimi ka pas 4 vjet. Më sakta në hadith është se i ka pas 2 vjet. Mirë po, ka thënë Imam Dhahabiu, nga se dikush thot 2 vjet me dhen çfarë do bë? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kanë thënë dietarët, fëmia normal që ka rritet për një javë, me Muhamedi sallallahu alaihi wasallam rritet për një javë. Pra një ditë një fëmijë çka duhet me kalue, edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam një ditë. Muhamedi sallallahu për këtë një ditë e kalon një javë. Kjo duhet me kalu 7 ditë. Një ditë e Muhamedit është rritje e një javë. Pra 7 ditë përpara në rritje, 1 me 7. Pse? Nga se kështu ka dash Zoti jon xhelel xhelalu për me e forcu Muhamedi alayhi salatu wasalam. I thot vllavit vet nga xhini, shko thuj nanës të ta mbere pak ushqim. Ai vrap me shku me pru ushqim, dhe thot Muhamedi alayhi salatu wasalam,
më ardhen dy njerëzi dhe më praptun në shpinë. Dhe ma qelën gjoksin. Kjo qelja a kanë reale apo metaforike reale? Ka thonë Enes ibn Malik radiallahu an. Enes ibn Malik kur po fol në Medine. Kur ka i Muhamedi sallallahu në Medine? Në vitin e 13 në përfundim të 14 i pari njëshi hijrit, që do me thonë se Muhamedi a.s. 53 vite minimumi ka pas kur ka i në Medine. Ma vonë po ka thonë Enes ibn Malik, ja kum pa të qepurën Muhamedi s.a.s. në gjoks nga ana e zemrës, që nën kupton se e ka pas të qame reale. Ja kanë qa gjoksin realisht Gjibrili alayhi salatu wassalam, ja ka qa gjoksin dhe që kanë ba, ja ka hek një pik të zezë, një pik të zezë, dhe i ka thonë Gjibrili, kjo është hisja jote, kjo është hisja njeriut të shejtani. Pra shejtani kur do me fut të njeriut diçka, ku futet nga pjesa e zemrës prej prapa. Është një pikë e zezë ku dëpërton dhe pastaj prej ty qarkullon në gjakun e njeriut. Andaj këta ja ka hek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Allahu gjelle fi ula. Pastaj ja kanë la gjoksin, ja kanë pastru gjoksin dhe ja kanë mbyll gjoksin me qepur. Me qepur. Kur është kthye vllai vet nga xhini, çka ka pa? Është mëruar. Dhe kur e ka pa nëna vet, Halimja nga xhini, është mëruar. Dhe çka ka pa? E ka marrë shpejt, e ka marrë me burrin e vet dhe vrap me e kthi në Mekë nga frika se mos i ka ndodhur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam do një ngjarje e cila ka mundësi me qenë rrezikshme. Kur ja kanë kthye nënës vet, nëna vet ka thonë afrigoni, ka thonë shumë frigomi, ka thonë s'keni nevojë më frigue, djali jam ka me pas autoritet madh, s'keni nevojë më frigue. Edhe këtu e ka tregu se kur ka lind let, kur e kumpa ëndër se ka me ndriçue pallatet e Shamit. Pastaj çka kanë bë? Pastaj ka thonë si dush lene, si dush mërne. Kur e kanë bë se s'ush kur gjë, e ka kthy prap dhe ka jetu prap deri në vitin e 4 nga jeta e tij alayhi salatu wassalam, dhe dikun afër 6 viteve kthehet te nana e vet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, dhe dikun 6 vite apo në fillimin e 7 vjeçarit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam i vdes nana e vet Eminia dhe ngelet me plot kuptimin pa prindër dhe pa kujdes Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, dhe e merr nën kujdes Muhamedin sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalibi, dhe i shtohet dashuria shumë e madhe Abdul Muttalibit për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, e para nga se kishte met jetim, e dyta nga se babën e vet e donte shumë Abdul Muttalibi, tjetra nga se shiftet ai veti dhe karakteristikat të cilat aludonin se ky njeri do të bëhet i madh. Për karakteristikave dhe veçorive që ja jepte Abdul Muttalibi nipit vet Muhamedit ishte se privilegjin e madh që kishte Abdul Muttalibi në Qabe, ishte i vetmi i cili u ulte në atë vendin brenda Qabës. Dhe zguzon të kërkush ati mu ull. Askush. Vetëm Muhamedi alayhi salatu selam ulte, derisa Quraysh i dhan këtë fëmijën me vete që për merë, ka thonë lene këtë fëmijën se ki ka mu bo i madhë. Lene se këtë fëmijën se ki ka mu bo njeri i madhë. Pasaj kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i mbush 8 vite, ndron jetë gjyshi i ti. Kur i mbush 8 vite Muhamedi alayhi salatu selam, ndron jetë gjyshi i ti Abdul Muttalibi, dhe ja le porosi Abdul Muttalibi, cili djal me kujdes Ebu Talibit, ja len nën kujdes Ebu Talibit që ta merë nën kujdesin e tina, nga se kishte pas sifate më të përshtatshme të dëmshurijës, të rahmetit, të butësijës, që tjeti përshtatshëm kujdesi për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Pasaj djetartë kam përmenë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë periudhë ka filluar me i rujt devet, me i rujt delet e arabëve dhe me u kujdes për
delet e Kurejshve në pjesat e periferive të Mekës, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë moshë rritet si bari. Në këtë moshë rritet si bari. Andaj Muhamedi alayhi salatu wassalam prej veçorive që i ka është se ai dallohet me të qenurit kujdestar i deleve. Dhe normal të dikush mundet me tingullu kjo me siklet. Muhamedi më i miri njerëzve, prisi kitë pejgamberëve. Para mendoni ky njeri në Isra dhe Mi'raj në Aksa ku të vim atje me lejnë e Zotit, ka falë namaz që së shfalë një historia si namazin. Ju ka dal imam kërejt pejgamberëve në Aksa, në Isra dhe Mi'raj. Në Isra ka falë në Aksa namaz. Ai imam për mas as një gjematli, jo gjematli, as një hoxh, hiç kush këtë pejgamber, imam i njerëzimit. Dhe nga kjo nuk kontradiktohet që ai me qenë bari. Dhe këtu ka mësime të shumta. Ibn Hajar al-Asqalani, komentatori më i madh i Sahih Bukharit, ka thënë dhe këta ka mësime të mëdha, se si njeri më i dashur te Zoti rritet çoban, rritet bari. Bari jo i deveve, i deleve, i dhenve. Andaj Muhamedi alayhi salatu wassalam kur është pyet për këtë se i ki rrit delet, ka thënë Muhamedi alayhi salatu wassalam, ma ba'atha Allahu nabiyan illa ra'al ghanam. Allahu se ka dërguar ndonjë pejgamber vetëm se ka qenë kujdestar i deleve. Dhe ka thënë alayhi salatu wassalam, kuntu ar'aha ala qararita li ahli Mekka. Edhe unë jam kujdes për delet e banorëve të Mekës për 1 dirhem apo 1 dinar. Pra me të paguar dhe me çmim. Pastaj dietar kanë diskutuar të cilat janë hikmetet, do t'i përmend më shkurt, të cilat janë hikmetet e të qenurit bari i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E para prej tyre, këta duni me shti në kokë. Është shumë e rëndësishme ta kuptojmë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam bari. Ka se në këto kohëra që jetojna, na mungon kjo kujdestaria e deleve, modestia e deleve. Njerëzit janë të jetu arrogancën kulm. Njerëzit janë të jetu arrogancën dhe rebelimin dhe mos harmonin dhe moshiren e cila së shpa dikur. Së shpa dikur. Kësi vetvrasje, kësi vrasje, kësi armitësi dhe kësi urrejtje dhe kësi mos harmoni familjare dhe farëviznore dhe ndërvlazdrore dhe ndër musliman, së shpa një histori. Andaj Muhamedi alayhi salatu wasallam ka paralemrue se para kiametit ka mushtu vrasja. Tha një Rasulullah, njëri tha ja Rasulullah, po edhe najna të vra. Po edhe najna të vra. Kur po dalmi luftë, çka po bojna? Çka po bojna në luftë? Po vrami. Tha jo kjo. Jo kjo. Na po vrami dhe pedim çka po vrami. Pedim çka po vrami. Tha kanë mu vras, ka me ditë i vrami pse a vra dhe vrasi pse e ka vra. Se e ki vra? Pra kuptimin ka dhënë dietar, sebepet kota, sebepet liga. Kjo nga këtë çka ka ardhur, nga mungesa modestisë, nga mungesa njerëzisë, nga mungesa e njerëzillokut me të cilën është dalluar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj pika e parë që ka përmendur dietar, sa i runte delet e para se është stërvit për kujdestari ndaj njerëzve. Është stërvit për kujdestari ndaj njerëzve. Sot njerëzit nuk janë të aftë dy sende mi alon kujdeso për çeto. I hupin. Pse? Sush mundsu. Andaj na nga kjo çka duhet? Fëmit, jo me i lazrue, jo me dhënë rriti babës e ti altanë dhe jo kjo çka kjo abdon. Muhamedi sallallahu ishte njeriu më i madh. Ishte jetim, realisht u dashke më shumë me mëshiru, apo nuk i tha xhavet, rriti djalë këtu se ti jo del rujt delët del. Pse? Nga se kështu formohesh, kështu ndërtohesh. Sot njerëzit i paralizojnë gjemt e tyre. Çka thonë? Rriti se unë ta sosi këtë punë. Çdo djalë i madh na vetë do të rriti se unë ta bëj këta. Kjo është prishje rendit. Kjo është prishje rendit. Ti duhesh më çu me bë. Ti duhesh me lëviz. Ti duhesh më bëj aft, nga se kështu paralizon aftësitë. Andaj Muhamedi alayhi salatu wasalam i jetim ishte sot njerëzit çka i bën jetimit? Çka i bën?
rri mos e prek, rri, jo, ani jetim mos I ban zullum, por aftësoje, ngrite, mundësoja më u zhvilluë, andaj e para, sa ajo është mësue me kujdestari. Sot njerëzit kanë mungesë kujdestarie. Jo, do të së ne baj këta. Atje, jo, edhe këta së ne baj. Që do me boti? Ha? Kur gjohës do me bo? Pas ta janë kohët se, jo nuk ka angazhime, jo ti nuk do më angazhue. Apo, fillimisht nuk të kanë edukue për angazhim. Kjo është pika e parë. E dyta, është se në përzirin me dele, përfitohet cilësia edhe mshuris dhe butësis. Sepse ai I cili ban sabër me dele, me njerëz I ban edhe ma shumë. Qysht, ku ajo pika? Shpeshar në kur thëna, ai që ka ban sabër me dele, me njerëz ma shumë. Delja s'merr vesh. S'dimi fola jo. E ti dush prap me regullu ata, me majt, mos me ik. Po njeri që ka merr vesh, a pak ma let, realisht. Ndiku njeri të dujt ullu, a dujt mu ull. Delja se dikta, mos shko që atja jo se di, dush me shku me shkop, apo me e pruve. Po njerëzit din, andaj Muhamedi alayhi salatu wasalam u aftësue në diçka më të rëndë që të jetë përgatitje për diçka edhe ma e përshtatshme. Andaj dietar kanë thënë, e përfitoj dhe mshurin, e kundërta me devët, nga se të devët ka vrasësi. Dhe devja shpeshar s'merr vesh, duhesh me të keq. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe disa prej haditheve e kanë ndaluar mu fal ku është vendi I deveve. Pse? Ka thënë sa ti sillet shejtani dhe devja për cilësive çka I ka, cila është cilësia, me të mori nati devja, dy opsione I ka, ajo njëtë. Ose të mit ty ose e mit vetën. Po nuk mujti me të mit ty e ha vetën dhe mbytet. Delja se ka këtë cilësi. Andaj Muhamedi alayhis salam u rrit si vari I deleve në mënyrë që të përfiton dhe mshuri. Dhe kjo neve na duhet. Kujdestar. Andaj djali vajza kur duhesh me eduku. Nuk duhesh me myt, nuk duhesh me të keq, duhesh me edukue. Duhesh mos me dal pi kontrolli, duhesh me I vendos kufi çka është e duhur që ai të rritet në atë kufi. Pastaj kanë thënë dietarët se dallimi mes deleve dhe deveve dhe lopëve, pse është veçu delja? Një prej arsyeve është se delet janë më shumë që ikin. Devet më me një vend rrinë. Kjo ka qenë një signal I madh dhe shenjë e madhe për Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe përgatitje shumë e hatashme. Se ti ki mu mirë me njerëz që kanë me të hika ti dush mi majt me një vend. Ata kanë me hik ti dush mi majt me një vend. Dhe këta e simbolizoi Muhamedi sallallahu alajhi wasallam kur u bë pejgamber. Tha shembulli jam me shembullin e juve është si shembulli I njëri I cili është me një vend me zjarr dhe vinë mizat. Unë I largoj ata hujum në zjarr. Unë I largoj ata hujum në zjarr. Kjo ishte përgatitje për Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Delet kur ikin I mbulon edhe I mbledh me një vend kujdestari. Pse? Që mos të fokusohen dhe t'i haje uki. Andaj Muhamedi sallallahu alajhi wasallam e tregoi këta dhe pasi u bë pejgamber, tha inma ya'kulu al-ghanam, tha vërtet e han delën. Cilën dele auki? El-qasiye. Ajo që ka shku vet. Ajo që ka del pi xhamatit. Ajo që ka del nga ajo që ka janë pajtuar e sunetit dhe xhamati për muslimanëve, çka e ha auki let. Dikush thotë unë kam forcë, s'është tu pun force, dushmërit nga të kujdestarit. Andaj kjo është prej asaj çka e kam përmendë atë. E katërta dhe kjo është shumë e rëndësi. E me këta e përfundojnë. E katërta dhe shumë e rëndësi. Kanë thënë Ibn Hajar al-Asqalani në komentin e dietar të tjerë, në komentin e kësaj, kjo është alameti më I madh se Muhamedi alayhi salatu selam ka ardhur me natyrshmëri. Edhe ajo është kesbun bil yad, me fitu pi dorës. Çka thamë fillim? Abdul Muttalibi krijetar. Ebu Talibi e zaventsoi. Po mirë, djali krijetarit realisht, a do të me punua? Cili djali krijetarit se të punon? Cili punon? Cili nuk I ma hund në qiell? Cili kur hec me vetur mendon se këtë është e vetja? Cili? Pra, mendjemadhësi dhe arrogancë jashtëzakonshme, apo? Por se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ishte djali krijetarëve, krijetar I kitë krijetarëve dhe bari të punu me fitu një dinar, një dirhem. Pse vallë? Kjo neve që ka në mëson, sa dush gritu nalt, mos haram me da, mos rruju mos dhe për njerëzillokut,
Muhamedi sallam kish mundësi me jetu, shiko, po i pëzojmë na. Shiko, unë jam djali këtij, djali atij. Jo. Unë i rujt devë. Dhe Muhamedi sallam nuk e kam shefta. Para mendo dikush për shembull, sot me thon ka rujt dele, ta mshefni pak, apo? Jo, ja Rasulullah, çka ki bëu kur i koni ri kam rujt dele. Edhe na nuk vjen turp me na kallxue. As ati nuk i ka turp me kallxue. Për një dinar, për një gjimës dinari ku punue. Kjo çka argumenton? Kanë thonë dietar, kjo argumenton se Muhamedi alayhi salatu sallam është rrit normal, është rrit në natyrshmëri me punue, mu angazhue, dhe kjo neve jep mesazh tjetër ala më të madh. Nëse Muhamedi ka fituar nga dora e vet, të tjerët, andaj neve duhet t'i kthehemi natyrshmërisë. Tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadith: ma akala ahadun ta'aman qattun khayran min an ya'kula min amali yadihi. Tha sallallahu alaihi wasallam, askush s'ka hangër ndonjëherë kafshat më të mirë, më të khajrit se sa nga dora e vet. S'ka më rahati. Pak sa do që tjetë, nëse e di se dora jote, djersa jote ka fitu, aja e ka një knatësi që s'ka mundësi mu përshkrujt. Pse? Kur kuj që kom morë. Kjo është djersa jeme. Andaj njerëzit e të revoltohen kur ja merë dikush djersën e huj. Apo? Edhe Allahu e ka bo ajetin e fundit që ka përfundu këtë Kur'an me cilin ajet? Cili ajet është i fundit që ka zbitë Kur'an? Cila faqe? Ikni kamatës. Nuk toleroj me hangër djersën dhe dikujnë tjetër. Haroje, o vallaj me t'i prut 1 milion arsye shejtani. Haroje se ti ki mundësi këshit njerëzit sot e përzin me pare, apo? Ani thot hoxha në të kalzoje atje, në të kalzoje. Unë e pare bona. Po vallaj azab ke kije. Azab e ki, s'mun është me hangër t'jatë pare. Ka mu t'u bo zarma jo. Allahu gjellegje i ka malku e udët për kamat. S'mund është. Me di se ti ban ka ban me veti. Andaj tha alejhi salatu selam, na po folme për rahati, qetësi, s'mundet me t'hip grije kërkush. Jo a jemja, këtë gjithë e vetja. Qka? Amali jedihi, pidorës vetë. Andaj mërë në këta porosi për Muhamedi s.a.s. Djali krijetarve të hangër prej dorës vetë, së shkon turp. Andaj së njerëz të kanë turp me dalë, me dalë në pazare, kujta di shka pse? Kush jamone? Kush je ti? Mos je maj mazë Muhamedi s.a.s. I vjen marrë së trinijës me dalë me bo një tregti, me bo një pasuri, me dalë me punu me të rahatët, nëse baj këtë punë, se baj atë punë, shka ban ti? Muhamedi s.a.s. qoban, ti po i zgjedh punët, apo? Kjo është me dimatësi, kjo arrogancë, dhe i Zoti gjelle fiula. Andaj pejgamberi alayhi salatu selam tha se nuk ka hangër dikush më të mirë haje dhe kafshat se sa haja e tina, dhe në këta ka edhe shumë dobi të tjera. Nëse në mundëson Zoti gjelle xhelalu mi përmen në ligjëratat e radhës, e lusmi Allahun te bareke ve teala që Allahu gjelle xhelalu na ban djegës të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, na furnizon me modestinë e tij, na furnizon me njerëzillokun e tij, me shpirtin e mirë të tij, me rahmetin që ka pas në moralin e tij, në virtytet e tij. Elusim Allahun xhelle xhelaluhu që Allahu te bareke ve teala ta mundson që t'i ndjekmi hapat e tina, t'i ndjekna gjurmët e tij alayhi salatu wassalam, dhe ta kuptojna se nuk ka njeri fytyr tokës më i mirë, më i këndshëm, më me personitet më të madh se sa Muhamedi alayhi salatu wassalam, dhe këtë këto çka përmendëm është një e pakt nga ajo çka ekziston në historinë e tij të ndershme alayhi salatu wassalam. Edhe një herë më bani halal për zgjatjen e kohës. Elusim Allahun xhelle xhelalu që Allahu te bareke ve teala na i bën qabul veprat tona, na i shlin gjunahat. Elusim Allahun xhelle xhelalu që Allahu te bareke ve teala na mundson me mri shumë Ramazane duke qenë me shëndet dhe iman. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah.